Do të fillojmë tani bisedën, do të flasim për një projekt të ri, për një këngë e cila i është kushtuar figurës së madhe Hasan Prishtina. Pra në 150 vjetorin e lindjes dhe në 90 vjetorin e vrasjes së patriotit të madh Hasan Prishtina, ansambli i këngëve dhe valleve me të njëjtin emër, pra Hasan Prishtina, ka realizuar një këngë bashkë me videoklip kushtuar Hasan Prishtina, se për të na treguar pak më shumë rreth këtij projekti, por edhe në përgjithësi për aktivitetet e tjera të ansamblit, ne do të flasim me Çamil Saitin, që e ka shkruar tekstin e kësaj këngë, dhe me zotrin Fazlir Reshica, që është nga ansambli i këngëve dhe valleve Hasan Prishtina. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Falënderoj për shëndetje për gjithë shikuesit e RTK-s. Faleminderit shumë. Atëherë, në përvjetorin, 150 vjetorin e lindjes edhe me 90 vjetorin e vrasjes, ansambli këngëve dhe valleve Hasan Prishtina i ka kushtuar një projekt pak më madhor, përveç që bart emrin e figurës së madhe Hasan Prishtina. Po, vështria gjithmonë është identifikuar me dy figura të mëdha, tri në vërtet, është Hasan Prishtina edhe Azem edhe Shoqët Galica. Dhe sigurisht që edhe ansambli e ka mbajtë emrin e Hasan Prishtinës, qysh prej fillimit, dhe ansambli me këtë rast, edhe pse konga është kompozu më herët, ka realizu një videoklip me rastin e 150 vjetorit të lindjes së Hasan Prishtinës, për këto Fazliu në fletë edhe pak më shumë se ta e dinë se si e kanë realizu, se i kanë posë edhe vështërësit e veta kjo kongë. Po, kuptohet. Kuptohet me i kushtu një këngë të madhe, një figure të madhe, si që ka qenë Hasan Prishtina, normal që duhet për kushtim edhe qoftë edhe në realizimin e tekstit, apo shkruarin e tekstit, por edhe në përzgjedhjen e mënyrës e interpretimit, e videoklipit, e gjithë shka tjetër që e përcjell. Po, Flanza, thonë punë të mira bënë ka dalë. Edhe e Ceku Çamili, cili ka qenë një kohë dhe drejtor për rini kulturë e sport në komunën tonë dhe ka dhënë një kontribut mjaft të çmuar në drejtim. Edhe duke ardhur rrugës në bisedum se Çamili është edhe tekst shkruesi. Do të thotë ideja është Çamili aty peshë datën 26/9/2009 diku në Saranda. Po. Po. Do të thonë ideja ka qenë prej atëherë, Çamili. Prej atëherë. Po, tash kur e ka shkruar Çamili dhe na tregon. Kjo teksti kësaj kongë se e kishëm idenë në vushtri që për me realizuar diçka, një aktivitet madhështor për të madhen patriotin tonë Hasan Prishtina. Edhe në kuadër të asaj me ansamblin, me instrumentalist të ansamblit, me udhëhesin e ansamblit, të si Dritan Verbovci, i cili është një instrumentalist i jashtëzakonshëm. E kishëm për se ide për me realizu një këngë dhe unë e shkrua këtë tekst. Në ndërku, ansambli ishte duke shkuar në një festival në Gjirokastër, po, edhe kompozitori njëri, Joni Fari Beqiri, indjeri, e ka marrë tekstin e këngës edhe duke shkuar rrugës, edhe i ka pëlqyer teksti i këngës edhe... Aty jo ka komponu më dhe? Aty që në kuadrë kësojnë, nëse mundet me... Ofru, me fokusu kamera, është edhe dërshkrimi i Fariut me pentagram edhe me nota me cilat i ka... Peshojmë ku përdojnë me mbri, Kabili është në kamerë, ndoshta na ndihmon me pas që... Po, shumë bukur. Vetë dhe thëtë dërshkrimi i Fariut, të cilë ka po kompozimin e këngës. Edhe po ftitët për një dha që është 26-9 vitit 2009. Pra, prej atëherë ka lindë ideja për me realizu këtë këngë. Po. Edhe tash pas 14 viteve po i bjen që... Po, kjo këngë është këndu, për nuk është realizu, dhe thëtë nuk është gjeru në për studio. Nuk është kompletu edhe me videoklip, mandi. Nëse më lejohet, dhe thëtë, ideja ishte Çamilit, profesorit, në djerë tashmë, për cilin kemi një respekt maksimal, cilin e kemi pas bashkëpunëtor shumë të ngushtë, edhe në vështre, edhe kom pas rastin edhe një 3 vite me punu me te në ansamblin Shota, ka qenë një punëtor i jashtëzakonshëm, edhe do të të kongës ju dasht 14 vite që po thuti, me ardhe e këtu ku ka ardhësat. Mas tekstit, mas komponimit,
e kemi knu disa herë kështu të gjallë në për koncerte, në për... Mirë po, në mandatin e kaluar të kryetarit Xhafer Tahiri, ne kemi realizu audio incizimin në studion e këngëtarit të mirë njohur, Hysni Klinaku. Edhe tash, faktikisht, ne në vështrimi shumë të njohur që edhe transmitimi, bartja, pushteteve, bëhet shumë njërë të kulturume. Do të tëtë, një audio incizimet i kemi kry me kryetarin, ish kryetarin Xhafer Tahiri, kurse mbështetjen e videoklipit tash e kemi nga kryetari aktual, Ferit Idrizi, i cili është një mbështet shumë i madhe i ansamblit dhe i kulturës në përgjithësi. Okay. A e shojmë bashkë këtë kohë të realizume me videoklipet, dhe mandi të këthemi e diskutojmë e mërgjësisht për aktivitetet. Dhe ta kejnë shikusit i dinë se për çka po flasim. E ndjekim bashkë këngën e kushtuar së fundmi, pra të cilën e ka realizuar ansambli këngëve dhe balleve Hasan Prishtina. Atëllë prejdejnë për të shtrimit, lirin e bashkimit,
Mirater, pra ishte ky projekti për cilin diskutuam deri më tani me mysafir të ftuar në studio. Një këngë e mirë, me një tekst mirë. Çfarë keni pas parasysh, Shami, derisa keni shkru tekstin? Çfarë doshni pas gjithësysh teksti kur flasi për Hasan Prishtinën? E kam një thënje të Hasan Prishtinës që e kam në një ram që e kam vendosë atë në shtëpe, e që është fjala e fundit të cilën është shkruat në atë thënje, është deri në vdekje për liri cilën e ka thonë vetë i madhe Hasan Prishtina. E që e dëgjuam edhe në tekstin e këngës. Edhe ajo është, do të thonë, disa fjalë që thuhen këtu në tekst, janë fjalë cilët i ka thonë Hasan Prishtina, po edhe veprimtarin cilën e ka bërë Hasan Prishtina, se Hasan Prishtina përveç e ka shkrij pasurinë edhe kredionin, do thotë edhe e ka dhënë edhe jetën, do thotë për lirinë e këtij vendi edhe për bashkimin e shqiptarëve në përgjithësi, se është patriot më të madh se Hasan Prishtina personalisht, po mendoj që ende nuk ka shqiptaria. Edhe janë disa fjalë do të thotë që pikërisht Hasanit, cilët janë përdorur në këtë tekst, edhe veprimtaria e tij do të thotë se nën e ka vënë. Mirë po. Unë vetë jam stërnep i Azem Bejt Galicës, edhe bashkëpunimi i Hasan Prishtinës me Azem Galicën ka qenë shumë i afërt edhe shumë konstruktiv, edhe e kam ndjesë si obligim që për me shkru një tekst për Hasan Prishtinën, vitin e arshëm kismet edhe për Azem Galicën, edhe ata që mi kanë treguar të parët, që për Agja, që bërë historia, nga gjenerata në gjenerata. Po, historia, mi kanë treguar shumë, dhe thëtë në dhijë në gjarën ndryshme cilët i kanë pas Hasan Prishtina me Azem Galicën edhe afërsin cilën e kanë pas, edhe është inspirimi dhe motivi ka qenë ajo për me bërë një këngë për Hasan Prishtinën. Për ndryshe është edhe e meriton, Hasani meriton edhe shumë më shumë, po na pak me këtë vogëlsinë tonë po mundojmë ka pak. Po, do të bëhet edhe kjo si një dëshmi edhe ansamblit të cilin e mban të njëjtin emër për Hasan Prishtina. Një projekt i bukur, zotri Fazli. Ansambli i kompletuar funksionon shumë mirë, përmendet pak më herët që aktivitetet janë të shumta, pjesëmarrja në festivale të ndryshme. Patjetër. Ansambli është kogja mirë i konsoliduar, edhe pse ne nuk kënaqemi me kaq, vazhdimisht kërkojmë, jemi kërkues, kërkojmë pak më shumë. Ansambli është gjithsesi profesional dhe funksionon prej mas luftës. Faktikisht nuk fillon edhe nuk përfundon, dhash Zotit gjithçka me neve. Gjeneratat tona kanë punuar në vështirësi edhe para neve. Bile thuhet që banda e parë frymore në vështirësi është themeluar diku në vitin 1916 dhe se për krahas i aty në blerjes instrumenteve ka qenë pikërisht Hasan Prishtina. Mm-hmm. Ashtu thuhet edhe ka fakte në vështirësi për këtë. Ne thatë bukur jo marrim pjesë shumë në për festivale, tash ka edhe shumë manifestime, dita e pavarësisë, dita e qlirimit, ditë të ndryshme të rënjes së dëshmorëve. Gjitha këtu ansambli është në gjendje dhe i mbulon me aktivitetet e veta të shumta. U mobilizum, jem një grup, nuk po du me fol për veti, po flas për grupin, jem një grup shumë profesional, tu fillu pej 3-4 instrumentistve më të vjetër që bartin barën kryesore aty dhe janë nivel do të quaj gjithë shqiptar me cilësinë me cilësin që kanë. Kemi edhe faktikisht po përpiqemi edhe ta përtrim vazhdimisht ansamblin. Kemi edhe të interesuar për shembull këto gjeneratat e vjetra se për me u trashigu edhe me pas një gjatësi do të pas të antar të rinj pastaj. Shikoj Fonza, ne bisedum edhe me Çamirin duke ardhur këç çfarë kemi rinj jashtë pas qyre jona. Mm-hmm. Nëse themi se rinj jashtë janë të interesuar, do të thotë ne kemi gabu diku, nuk kemi ditë me edukur rinjin. Mirë, po faktikisht ka dhe interesa tash. Ka dhe shumë pak ka shumë mirë, po prapë jemi dëshmitar që ne kemi arritë me kyç edhe tre instrumentist të ri, kemi dy vajza me violina shumë të zgjuara, po vazhdojnë shkollimin matutje, ku në fundit e kemi përfshirë edhe një djalosh të ri me violoncello. Kemi solo këngëtare tashmë veç edhe të shkolluara në ansamblin tonë, kështu që u tubum, u mobilizum,
edhe besoj që deri diku ja kemi dalë. Deri tash Flonda, krejt barën e organizimit të aspektit të aktiviteteve kryesisht muzikore ka mbarë të ansamble dhe qendra kulturës e San Prishtina. Tash së vuni është hapë edhe shkolla e muzikës, shkolla ulte e muzikës në Vushtri, edhe ajo do të jetë shumë një ndihmë e madhe për gjeneratat e ardhshme, për xhenin e talenteve të tjera. Për ansamblin, do të thotë se veç kanë filluar me dalë instrumentistë të ri, edhe ato fol disa mësimdhënësve të mirë, siç është Orimi Qereze, disa do të thotë janë shumë përkushtuar më saj. Edhe ajo që ka është e mirë, do të thotë që janë duke përcjell traditën edhe kulturën shqiptare e cila është në të mbretëron në gjitha trujet shqiptare, e ajo është e mirë për atë arsye nuk kem frikë fare për ansamblin, edhe sigurisht që ansambli e këngëve dhe vallëve Hasan Prishtina do të jetë njëri ndër ansamblet më të mira trujet shqiptare, se tash e kemi edhe Brumin i cili po del vazhdimisht, do të thotë çdo vit për shkollën e muzikës. Ajo është e mirë. Zot nuk kem fare. Po, Mishu, po me prodhime, për shembull, si kjo këngë që tash e një kohë të gjatë është në repertorin, jo e kompletume që shkuar tash këtë version edhe me videoklip, po projekte të reja, valle, këngë valle të reja, sa po arrini për shembull me u pasuru edhe me mbajt prova, po besoj që secili e ka edhe një punë tjetër, është pothuajse pamundur me siguru ndoshta si një jetesë apo një standard. Duke që vetëm pjesë e këtij ansambli. Skeleti i ansamblit janë ata të punësuarit aty. Do të thotë janë tre instrumentistë punësuar dhe koreografi Agimi Munishi. Ata në skeleti, në të tjerit jemi më tepër në baza vullnetare. Ndonjëherë faktikisht për kur kemi koncerte, programe zakonisht komuna paguon edhe më ditje anëtarëve për atë ditë që kanë marrë pjesë. Kështu që kemi një përkrahje kogja të mirë edhe vazhdimisht e pasurojnë programin qoftë me valle, qoftë me këngë të reja, pothuaj se asë njëherë nuk dalim me një program, edhe na vazhdimisht dalim me programe drejt për drejta, kështu jo si kur këto playback thash që po dalim. Ashtë e pa mundu të ju. Para me në Flanza, në Kosovë ma në dhe festivale me playback. Indjeri, Fari Beqiri, nëse ka qenë festivali playback, asë nuk ka pranu me qenë pjestuari juris, asë me përcjel ato festivali. Playback është shumë e letë, e fut CD-n ose USB-n aty dhe imiton gjaj se përmëton. Ambla e bukora e saj është këndimi i drejt për drejt. Nësë jam në sambel, zakonisht e kemi edhe orkesën edhe kënojmë drejt për drejt. Përveç asaj, për krijime të reja, kemi angazhu edhe profesionist fushës edhe prej qyteteve tjera. Shumë dhe Akia Mulliqi, përveç e kemë koreografin të tërnë, edhe Akia Mulliqi ka orë, pastaj profesori Fari Besiri, cilë ka orë, e shpesh kemi angazhu edhe këngëtar edhe nga qytete tjera, edhe për me fresku, po edhe për me mbajt në një nivel, edhe organizimin, edhe festivalin. Për ndryshe, kjo kongë, kër është këndu, për herë të parë, jenë organizu ditët e Hasan Prishtinës, edhe ajo ka qenë për herë të parë, edhe në atë manifestim ditët e Hasan Prishtinës, çmimi Hasan Prishtina i është ndarë veprimtarit madhë Adem Demaci. Edhe në një emision, dikun nuk e di në cilin televizion ka qenë, është kër e pyesin se cili është çmimi që ty të ka gëzu mësë shumë të që kemë pitu, thët është çmimi Hasan Prishtina. E është për herë të parë, dhe thëtë është ndarë në ditët e Hasan Prishtinës, janë organizu për herë të parë, edhe konga për Hasan Prishtinën ka dorë atëherë, po për herë të parë, edhe është me dirigjim direkt nga skena e qendrës kulturës e të të nga profesori Fari Beqiri, edhe vesh mi apo energjin, profesorit Fari Beqiri, mi apo gjithat energji pozitive cilën asëllin në ansambël, është ajo e ka rritë edhe motivin e të tjerëve për me orë në ansambël tonë për me punuë. Përveç e fëmi të tonë që të dihë në rinja jone, po edhe veteranët për me punuë në ansambël. Kjo e monë, dhe të herë pasere e refreskojmë edhe ansamblin me disa projekte. Po, me disa projekte. E kanë të reja. Nëse në jo e të veç me plëcu pak Qamilin, shumë bukur e tha, ne kemi marë njërë profesionist të mirëfilë, me neve kanë dalë në programe edhe këngëtarja tashmë shumë në zo, Linda Hakaj, Hysni Klinako edhe shumë këngëtar tjerë. Vazhdimisht kemi bashkëpunu edhe me ata. Mirë po e veçanta që po dhëtë ka qenë Indjeri Fari Beqiri, cilit ja kemi pasë bërq, tja realizojnë videoklipin. Edhe e kemi realizu shumë bukur.
Besojmë që edhe një pasuri edhe për ansamblin, po, edhe për këtë publikun që tashmë e ka të qasshme dhe mund ta shikojë sa. Edhe diçka në lejohet vëllaza. Zakonisht thuhet që vlerat nuk po shkojnë, nuk po i dën tregu, çka unë nuk pajtohem, nuk pajtohem asesi, sepse ne kemi faktet. Ka publiku duket për ne kur kemi koncertet dhe për manifestimet tona në vështri, ne kemi problem se nuk ka ulë se ku me ulë publiku. Do të thotë, kjo është fakt, kjo qëndron, po... Që i bjen se do të marrë shpesh me organizime. Po, pa tjetër. Kemi të një sardhëm. E kemi kultivuar një publik shumë të mirë në vështri, si në ansambl ashtu... Pra, nuk është që pije dhe të më qaj, vështri. Edhe të atë. Qaj është i mirë, jënë që bafët jënë të mirë në vështri, po është vështria veçnije që një qytet në qytetet më të vjetra, kështu që është edhe një tradit e mirë edhe e kulturës edhe e artët, që kemë përveç ansamblit, kemë edhe teatrën, kemë poetë ndryshëm, kemë trashëgimin kulturore, të lëshme, të palëshme, e cila është në një nivel shumë të lartë të dëshirës o dëshurisë që e ka ajo popullat, ndaj, veç me orë të kalaja këtë ku është e gjeru me... Po, tash kemi pas ditë të diasporës, kemi pas një koncert që amë i ledin, kemi pas një koncert ku sheshi ka qenë i stërmbushur, edhe me koncertin të honë, po ka qenë edhe lita 5 eftume, dhe ka qenë knatësimet vërtet për ditën e diasporës. Qysh ka frimu vështëria këto ditë? Se më duket krejt qendrat e Kosovës kanë qenë të mbushën, një farë energjie e mirë, si një loj feste edhe pa qenë festesh. Fatë këtë se është vështëria është një qytet i vogël, edhe sheshi është i vogël, edhe gjatë verës, me të vërtet, nuk i zënë sheshi gjithë ata njerës. Njëherë ka një arkitekte për Londrës për me ndërtu një shtëpi për veprimtarit grave të vështërisë, edhe kërë ka po gjithë të turnë njerëzve në vështëri, e bante edhe me shakotha, ku është plajë këtë? Shko këtë plajë, po ja kështë njerëzve të ndalin edhe ka shumë. Qëtiti ka qenë një stërngërkuar, po ka qenë me morë në të anën pozitive. Në kuptimin e mirë, po. Po është se edhe që është qytet i vogël edhe njën mes vetë e njerëzit nuk mundën vetëm me ecë, po edhe ndalën bisedojnë, shumë mirë ka qenë. Ne jemë finasën që përvinë mas pari mërgata, që përvinë në qytetin e vështërisë, që edhe për nxallën ekonomin e vështërisë, po edhe për në nxallën edhe neve, se ka kohë për shamull që ndë njerë edhe pse jemë këtu, në nuk mund të kohë me zvetë, ku përvinë mërgata, ashtu, kështu për në mërgata. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ofruat për shikues dhe programit të mëngjesit, ju përgëzoj për këtë projekt edhe suksese me çdo aktivitet që ndërmerrni. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit.